Jozi, me një buzëqeshje dinake në fytyrë, e shikon nga larg Gjestin, i cili po mundohet të mos e japë veten. Ai i afrohet me një qëndrim ironik dhe fillon ta ngacmojë, duke i thënë me zë të lartë që edhe të tjerët ta dëgjojnë, Hej, Gjesti, po më duket sikur ke rënë në dashuri me Eglin, apo jo? Mos e moho, se të lexojmë në sy. Thotë ai, duke qeshur dhe duke ia ngulur sytë me një vështrim provokues. Gjesti rrotullon sytë dhe tund kokën, duke u përpjekur të mos tregojë asnjë emocion. Jozi, lëri këto budallallëqe. Unë dhe Egli jemi thjesht shokë, mos fillo me këto teoritë e tua boshe. I përgjigjet ai, por në fytyrën e tij duket një lloj sikleti. Jozi qesh edhe më shumë dhe i afrohet akoma më tepër, duke i vënë dorën mbi shpatull. Shokë thua, apo po përpiqesh ta fshehësh të vërtetën? Se unë e kam parë se si e sheh Eglin, si e kërkon me sy, si të ndryshon toni i zërit kur flet me të hajde, hajde, mos u mundoni të na hidhni hi syve. Gjesti bëhet sikur nuk e dëgjon dhe largon shikimin, por Jozi nuk ka ndërmend ta lërë me kaq. Ose, ndoshta, ke frikë ta pranosh sepse e di që Egli nuk ndjen të njëjtën gjë për ty? Hmmm? Kjo është arsyeja. Thotë ai me një buzëqeshje sfiduese, duke bërë që disa nga banorët aty pranë të nisin të qeshin dhe të përfshihen në bisedë. Gjesti, i nervozuar nga talljet, më në fund kthehet nga ai dhe i thotë me një ton më serioz, Jozi, po merresh shumë me mua dhe Eglin. Ndoshta duhet të shohësh punët e tua, se nuk po të shoh shumë të fokusuar në lojën tënde. Jozi ngrit duart lart në shenjë dorëzimi dhe qesh. Epo, kur të jesh gati ta pranosh, na thuaj, se mezi po presim ta festojmë dashurinë tuaj të madhe. Gjesti tund kokën dhe largohet duke buzëqeshur me nervozizëm, ndërsa banorët vazhdojnë të diskutojnë mes tyre, duke bërë shaka dhe duke spekuluar mbi të vërtetën e ndjenjave të tij për Eglin. Rozana, e acaruar dhe e lodhur nga sjellja e Gjestit, e ballafaqon atë në mes të shtëpisë, ku të gjithë banorët mund të dëgjojnë debatin e tyre. Ajo e shikon drejt në sy, me duart në bel dhe një shikim të ftohtë që tregon qartë se nuk ka ndërmend të tërhiqet nga ajo që ka për të thënë. Gjesti, ti je një njeri i tmerrshëm. Të gjithë e shohin se çfarë po bën, por ti vazhdon sikur nuk të intereson fare. I thotë ajo me nervozizëm. Gjesti, i ulur në divan, qesh me ironi dhe ngre supet, sikur fjalët e saj të mos kishin asnjë rëndësi. Po çfarë kam bërë unë, Rozana? Pse gjithmonë ti duhet të jesh ajo që më jep leksione morale? Rozana bën një hap përpara, duke u afruar edhe më shumë. Të plas ty fare për Eglin? Të intereson vërtet ajo apo vetëm e përdor për lojën tënde të ndyrë? Sepse nga ajo që po shoh, ti nuk ke asnjë ndjenjë për askënd këtu, vetëm për veten tënde. Gjesti e shikon me një buzëqeshje të lehtë, por në sytë e tij vërehet një nuancë nervozizmi. Unë nuk kam pse të justifikohem para teje, Rozana. Nëse Egli ka ndonjë problem me mua, le të ma thotë vetë, nuk më duhet që dikush tjetër të flasë në vend të saj. Rozana tund kokën dhe qesh me përbuzje. Sigurisht që nuk të duhet. Sepse ti nuk do të përballesh me të vërtetën. Ti vetëm luan me ndjenjat e njerëzve dhe pastaj bën sikur nuk kupton asgjë. Egli ka vuajtur për ty dhe ti as nuk e vë re. Gjesti psherëtin dhe ngrihet më në fund nga divani, duke i bërë një hap nga Rozana. Nuk jam unë ai që e kam detyruar Eglin të ndjejë diçka për mua. Nëse ajo ka ndjenja, është puna e saj, jo e imja. Unë nuk kam premtuar asgjë. Rozana e shikon me zemërim. Pikërisht ky është problemi, Gjesti. Ti nuk premtove asgjë, por sërish e mbajte afër, e bërë të besojë se kishte një shans. Dhe tani, thjesht sillet sikur nuk ekziston. Kjo tregon se çfarë njeriu i keq je. Gjesti tund kokën, tashmë i irrituar. Unë nuk kam detyrim ndaj askujt këtu, Rozana. Nuk jam as prind, as mbrojtës i askujt. Të gjithë jemi të rritur dhe bëjmë zgjedhjet tona. Nëse Egli ndjen keqardhje për veten, nuk është faji im. Rozana bërtet, nuk është puna për të pasur detyrim, Gjesti. Është puna për të pasur zemër. Por ti nuk ke. Ti je thjesht një lojtar i paskrupullt që nuk i intereson asgjë për askënd. Gjesti qesh me ironi dhe largon duart, duke u kthyer për të ikur. Mendo çfarë të duash, Rozana. Unë nuk kam kohë të merrem me dramat e tua. Rozana, duke e parë atë të largohet, tund kokën e zhgënjyer dhe kthen shikimin nga banorët e tjerë, të cilët kanë dëgjuar gjithçka. Ja, ky është Gjesti. Njeri pa ndjenja, pa kujdes për askënd. Dhe pastaj pyet veten pse njerëzit nuk i besojnë. Gjesti nuk reagon më, por fjalët e saj mbeten pezull në ajër, duke e lënë një atmosferë të rënduar mes tyre. Gjesti, me një buzëqeshje ironike në fytyrë, i afrohet Jozit, i cili duket i qetë, por në të njëjtën kohë i përqendruar tek fjalët e tij. Ai e sheh në sy dhe, duke tundur kokën, fillon të flasë me një ton provokues. Jozi, seriozisht ti ende nuk e ke kuptuar? Loredana po të përdor për lojë dhe ti as që e ke vënë re. Ajo është shumë më e zgjuar se ty, e di saktësisht çfarë po bën dhe si ta luajë këtë lojë. Ti je thjesht një kukull në duart e saj. Jozi e ngushton shikimin dhe tund kokën, duke buzëqeshur me përçmim. Gjesti, ti flet shumë, por më duket se nuk e di çfarë po thua. Loredana nuk është duke më përdorur për asgjë, ne jemi thjesht mirë bashkë. Gjesti qesh me ironi dhe i afrohet edhe më shumë. Po, sigurisht, ashtu mendon ti. Po të pyes, pse mendon se ajo gjithmonë luan me ndjenjat e tua? Një ditë të afron, ditën tjetër të shtyn larg. Ajo e di që ti je i dobët për të dhe po e shfrytëzon këtë në avantazhin e saj. Jozi bëhet më serioz dhe ia kthen me një ton më të ashpër. Gjesti, unë nuk jam budalla, e di shumë mirë se çfarë po bëj. Mos u mundo të më mbushësh mendjen me lojërat e tua. Unë e njoh Loredanën më mirë se ti. Gjesti tund kokën dhe buzëqesh sërish. Po pra, ky është problemi. Ti mendon se e njeh, por në fakt je verbuar nga ajo. Loredana është më e zgjuar se ty, ajo e di si ta manipulojë situatën dhe të bëjë të dukesh si një i padobishëm. Dhe, për ta thënë hapur, ti po e lejon këtë, sepse je një budalla i mirëfilltë. Jozi shtrëngon nofullën dhe bën një hap përpara, duke i bërë të qartë se nuk i pëlqen aspak kjo bisedë. Tensioni midis tyre rritet dhe është e qartë se ky debat mund të shpërthejë në diçka më të madhe. Banorët e tjerë fillojnë të hedhin vështrime drejt tyre, duke e ndjerë se situata mund të dalë jashtë kontrollit. Egli, e acaruar dhe me një shprehje zhgënjimi në fytyrë, i afrohet Rozanës me hapa të shpejtë, duke e shikuar drejt e në sy. Zemërimi i saj ndihet në ajër, ndërsa zëri i dridhet nga nervozizmi. Rozana, unë nuk e di më se çfarë të besoj për ty. Ti je njeriu më i keq që kam njohur ndonjëherë. Gjithmonë bën sikur je mike, sikur të intereson për të tjerët, por në fakt, nuk bën gjë tjetër veçse flet pas shpine dhe përpiqesh të helmosh gjithçka. I thotë ajo me ton të ashpër. Rozana, e befasuar nga sulmi i papritur, e shikon me habi dhe pastaj buzëqesh me ironi. Egli, seriozisht po ma thua këtë? Unë flas pas shpine? Po ti vetë çfarë bën gjithë kohës? Apo vetëm kur e bëjnë të tjerët të duket keq? Egli shtrëngon nofullën dhe i afrohet edhe më shumë, duke mos dashur t'i lërë hapësirë Rozanës të shmanget. Po, ti flet pas shpine. Unë të kam besuar, të kam konsideruar mike, dhe ti çfarë ke bërë? Më ke tradhtuar. Ke shkuar e ke folur keq për mua pas krahëve, ke shpikur gjëra dhe ke bërë çmos për të më ulur poshtë. Rozana qesh me përçmim dhe tund kokën. Egli, ti je shumë dramatike. Nuk kam shpikur asgjë, unë vetëm kam thënë të vërtetën. Ndoshta nuk të pëlqen të dëgjosh se çfarë mendojnë të tjerët për ty, por kjo nuk është faji im. Egli nuk përmbahet më. Të vërtetën? Pse nuk ma the në sy atëherë? Pse kishe nevojë të flisje fshehurazi? Sepse e di shumë mirë që je e pabesë dhe nuk ke guxim të përballesh me mua. Tensioni rritet gjithnjë e më shumë. Banorët e tjerë fillojnë të kthejnë kokën nga ata, duke kuptuar se debati nuk do të përfundojë lehtë. Rozana duket e qetë, por në sytë e saj shihet një shkëndijë sfide, ndërsa Egli nuk ndalet, e vendosur për t'i thënë gjithçka që ka përbrenda. Situata është gati të shpërthejë në një përplasje edhe më të madhe. Gjesti, i penduar dhe me një shprehje serioze në fytyrë, i afrohet Eglit me hapa të ngadaltë, duke e parë me një vështrim të butë. Ai merr frymë thellë dhe, pas disa çastesh heshtjeje, më në fund e thyen atë. Egli, thotë ai me një ton të ulët, duke u munduar të gjejë fjalët e duhura. Dua të të kërkoj falje. E di që nuk jam sjellë siç duhet me ty dhe që të kam lënduar me fjalët e mia ke pasur të drejtë në shumë gjëra dhe unë, në vend që ta pranoja, kam reaguar keq. Egli e shikon me skepticizëm, duke mos e fshehur habinë e saj. Ti po më kërkon falje? Sinqerisht? E pyet ajo, duke mbledhur krahët dhe duke pritur një përgjigje të vërtetë. Gjesti e tund kokën me seriozitet. Po, Egli. Sinqerisht. Kam reflektuar për gjithçka që ka ndodhur mes nesh dhe e kuptoj që nuk duhej të isha sjellë ashtu. Nuk duhej të të akuzoja, nuk duhej të isha aq i ashpër dhe, mbi të gjitha, nuk duhej të të bëja të ndiheshe keq. Egli, ende e pavendosur, psherëtin dhe e shikon në sy. E di sa herë më ke lënduar, Gjesti? Nuk është vetëm kjo herë. Ti ke bërë gjëra që më kanë vrarë dhe pastaj ke vepruar sikur asgjë nuk ka ndodhur. Gjesti ul kokën për një moment dhe më pas e shikon sërish. E di. Dhe për këtë ndihem keq. Nuk dua të të humbas si shoqe, Egli. Nuk dua që gjithçka mes nesh të përfundojë me inate dhe keqkuptime. Egli e vëren me kujdes, duke vëzhguar çdo shprehje të fytyrës së tij. Pas disa sekondash heshtjeje, ajo psherëtin dhe tund kokën. Nuk e di, Gjesti. Nuk e di nëse mund të të besoj sërish. Fjalët janë të lehta, por veprimet janë ato që tregojnë të vërtetën. Gjesti e vendos dorën në zemër dhe buzëqesh lehtë. Të premtoj se do të të tregoj me veprime që kjo falje është e sinqertë. Dua që t'i rregullojmë gjërat mes nesh. Nuk dua që të kemi më armiqësi. Egli, megjithëse ende skeptike, e ndjen një pjesë të saj që dëshiron ta besojë. Ajo e sheh në sy dhe, pas një momenti të gjatë, më në fund i thotë, Shpresoj që këtë herë ta kesh me të vërtetë. Gjesti buzëqesh lehtë, i lehtësuar që më në fund kishte bërë hapin e parë drejt pajtimit. Atmosfera mes tyre nis të zbutet, por mbetet për t'u parë nëse fjalët e tij do të shoqërohen nga veprime të sinqerta. Egli, e acaruar dhe me një shprehje të mbushur me nervozizëm, i afrohet Gjestit me hapa të shpejtë. Ajo e shikon drejt e në sy, ndërsa duart i dridhen nga inati. Nuk mund ta përmbajë më zemërimin dhe shpërthen, Ti je njeriu më i keq që kam njohur ndonjëherë, Gjesti. Nuk e kuptoj si mund të sillesh kështu, si mund të luash me ndjenjat e të tjerëve pa u menduar dy herë. Gjithmonë mendon vetëm për veten tënde, për lojën tënde, për qejfin tënd. Ti nuk di të jesh i sinqertë, nuk di të tregosh respekt për askënd. Gjesti e sheh Eglin me një shprehje të ftohtë, duke u përpjekur të mos reagojë menjëherë. Ai e tund kokën dhe buzëqesh lehtë, si për ta provokuar më shumë. Egli, po e ekzagjeron si gjithmonë. Çfarë problemi ke tani? Çfarë të kam bërë kësaj here? Egli e shtrëngon nofullën dhe e sheh me përbuzje. Ti gjithmonë bën sikur nuk e di se çfarë ke bërë. Ti tallesh me njerëzit, i manipulon, i përdor për qëllimet e tua dhe pastaj i hedh tej sikur të mos kenë fare rëndësi. Unë nuk jam lodra jote, Gjesti. Nuk do të më përqeshësh më, nuk do të më përdorësh më për lojërat e tua idiote. Gjesti ngre vetullat dhe bën një hap drejt saj. Egli, hajde qetësohu. Po bën shumë zhurmë për asgjë. Unë nuk të kam bërë asgjë, por ti thjesht ke qejf të krijosh drama nga hiçi. Këto fjalë e bëjnë Eglin të shpërthejë edhe më shumë. Drama? Ti guxon të thuash që unë po bëj drama? Gjesti, ti e di shumë mirë se çfarë po bën. Ti e di shumë mirë që sjellja jote është e tmerrshme. Nuk ke respekt për askënd. Ti vetëm do të tallesh me njerëzit, të provokosh, të luash me ndjenjat e tyre. Por mjaft. Nuk do ta lejoj më këtë. Gjesti psherëtin dhe kthen shikimin në anën tjetër, sikur nuk i intereson fare. Egli, nëse mendon se unë jam njeri i keq, pse vazhdon të merresh me mua? Pse nuk më lë rehat? Egli shtrëngon duart në grushta dhe tund kokën me zhgënjim. Sepse më ke lënduar, Gjesti. Sepse unë të besova dhe ti ma shpërbleve duke u tallur me mua. Dhe tani tani as nuk e pranon. Tensioni midis tyre rritet. Banorët e tjerë fillojnë t'i vështrojnë me kureshtje, duke ndjerë se kjo zënkë nuk do të përfundojë lehtë. Egli ndihet e tradhtuar, ndërsa Gjesti, me sjelljen e tij të ftohtë dhe të pashqetësuar, vetëm e nxit më shumë zemërimin e saj. Gjesti dhe Egli janë ulur pranë njëri-tjetrit, të përfshirë në një lojë me dënime, e cila po bëhet gjithnjë e më sfiduese. Ata qeshin dhe ngacmohen me njëri-tjetrin, ndërsa të tjerët i shikojnë me kureshtje dhe argëtim. Gjesti, me një buzëqeshje djallëzore, e shikon drejt në sy Eglin dhe i thotë, Dëgjo, po e bëjmë më interesante këtë lojë. Nëse humb, do të flesh me mua sonte. Çfarë thua, a ke guxim ta pranosh këtë sfidë? Egli e shikon me një shprehje të befasuar, duke qeshur dhe tundur kokën. Po ti çfarë mendon? Që unë do të pranoj një dënim të tillë? S'ka shanse, Gjesti. Harroje. Gjesti qesh dhe ngre supet, duke e parë me një shikim sfidues. Epo, nëse je kaq e sigurt që nuk do të humbësh, atëherë s'duhet të të shqetësojë ky dënim, apo jo? Egli shtrëngon buzët, duke e parë me dyshim. Ti thjesht po përpiqesh të më provokosh. Po mirë, nëse e do kaq shumë këtë lojë, le të shohim kush do të fitojë. Lojërat vazhdojnë mes tyre, me një tension lozonjar që rritet nga momenti në moment. Banorët e tjerë fillojnë të ndjekin me vëmendje çdo lëvizje të tyre, duke komentuar dhe duke bërë tifo. Gjesti duket i kënaqur me situatën, ndërsa Egli përpiqet me të gjitha mënyrat të mos humbasë. Ke kujdes, Egli, i thotë ai, duke i dhënë një shikim ngacmues. Po të shoh që po djersitesh mos ndoshta po ndjen frikë nga dënimi? Egli i kthen një vështrim sfidues dhe i buzëqesh me ironi. Gjesti, unë nuk humbas lehtë. Prandaj përgatitu ti për një dënim, sepse sonte do të jesh ti ai që do të pendohet për fjalët që tha. Të gjithë qeshin dhe loja vazhdon mes tyre, duke e bërë natën më interesante dhe më të mbushur me emocione dhe ngacmime të vogla mes dyshes. Egli, e irrituar dhe e lodhur nga sjellja e Gjestit, e përball atë me nervozizëm. Sytë i shndrisin nga zemërimi, ndërsa ajo e shikon drejt në sy, duke mos e fshehur aspak zhgënjimin e saj. Mjaft më, Gjesti. I thotë ajo me një ton të prerë, duke tundur kokën me zhgënjim. Nuk jam unë lodra jote që sa herë të të teket të vish e të tallesh me mua. Gjesti, i habitur nga reagimi i saj, hap duart në shenjë mbrojtjeje dhe mundohet ta qetësojë situatën. Egli, pse po e ekzagjeron kaq shumë? Unë thjesht po bëj shaka, nuk kam asnjë qëllim të keq, i thotë ai me një buzëqeshje të lehtë, por Egli nuk bie në grackën e tij. Shaka? E njëjta shaka që e bën gjithmonë? Ia kthen ajo me ironi. Mendon se mund të më afrohesh kur të duash, pastaj të më largosh po kur të duash? Mendon se nuk e kuptoj lojën tënde? Gjesti nis të humbasë durimin. Egli, nuk është fare kështu. Pse po e dramatizon kaq shumë situatën? Por Egli nuk dorëzohet. Po, ndoshta për ty nuk është kështu, sepse ti nuk mendon për ndjenjat e të tjerëve. Ti mendon vetëm për veten tënde dhe për lojën tënde. Unë nuk jam një nga ato që mund ta përdorësh sipas qejfit tënd. Ajo merr frymë thellë, mundohet të qetësohet, por zemërimi i saj është i dukshëm. Nëse ke nevojë për dikë që ta trajtosh si një kukull, shko gjej dikë tjetër. Mua më lër rehat, Gjesti, se nuk kam më durim për këto lojërat e tua të kota. Përfundon ajo, duke e lënë Gjestin të shtangur në vend. Gjesti e ndjek me shikim teksa largohet, i habitur nga intensiteti i reagimit të saj. Ndoshta për herë të parë, ai po e kupton se Egli nuk është më vajza që mund ta manipulojë si më parë. Loredana, e irrituar dhe me ton të ashpër, afrohet drejt Gjestit dhe e shikon drejt në sy, duke i bërë të qartë se nuk është aspak e kënaqur me sjelljen e tij ndaj Eglit. Me duart në bel dhe një shprehje të tensionuar në fytyrë, ajo nuk ngurron ta përballojë me fjalë të drejtpërdrejta. Gjesti, mjaft më me këto budallallëqe. A nuk e kupton që po e çmend Eglin përsëri me këto sjelljet e tua? I thotë ajo me nervozizëm, duke tundur kokën me zhgënjim. Gjesti, i befasuar nga ky sulm i papritur, ngre vetullat dhe e shikon me një buzëqeshje të lehtë ironike. Pse po më drejtohesh mua sikur unë jam problemi këtu? Ia kthen ai, duke hapur duart në shenjë habie. Loredana nuk ndalet. Sepse ti je problemi, Gjesti. Ti afrohesh, pastaj i largohesh. Njëherë i thua diçka të bukur, pastaj e mërzit përsëri me sjelljet e tua të paqarta. Ajo nuk e di çfarë të mendojë më për ty. Dhe sinqerisht, nuk është e drejtë që ta mbash të lidhur pas teje në këtë mënyrë. Vazhdon ajo, me një ton gjithnjë e më të ashpër. Gjesti shtrëngon buzët dhe sheh nga larg, duke u munduar të formulojë një përgjigje. Nuk është ashtu siç e mendon ti, Loredana. Unë thjesht po përpiqem të ruaj një balancë mes nesh, thotë ai, duke u munduar të mbrohet. Loredana qesh me ironi dhe tund kokën. Balancë? Po ti nuk e di vetë çfarë do, Gjesti. Njëherë thua që nuk do të lëndosh Eglin, pastaj sillesh sikur asgjë nuk ka ndodhur dhe vazhdon lojën tënde me të. Boll më, vendos çfarë do dhe lëre rehat, ose tregohu i sinqertë me të. Gjesti hesht për një moment, duke vëzhguar reagimin e saj. Ai e di që Loredana ka një farë të drejte, por nuk do ta pranojë aq lehtë. E kuptoj që po përpiqesh të mbrosh Eglin, por unë kam të drejtë të sillem siç dua. Nuk kam bërë asgjë të keqe, ia kthen ai me një ton më të qetë, por ende sfidues. Loredana e shikon me zhgënjim dhe bën disa hapa pas. Po, mirë, vazhdo kështu. Por mos u anko kur ajo të të kthejë shpinën përfundimisht. Sepse nëse vazhdon kështu, do ta humbasësh Eglin një herë e mirë, thotë ajo, duke e lënë të menduar, ndërsa largohet e nervozuar. Gjesti mbetet në vend, duke menduar mbi ato që Loredana sapo i tha. Edhe pse nuk e pranon me zë të lartë, thellë brenda tij e di që ajo ka një farë të drejte. Një moment i veçantë dhe i papritur ndodh në shtëpinë e Big Brotherit, kur Gjesti merr një surprizë të jashtëzakonshme nga ajri. Ndërsa ai qëndron i ulur në kopsht, duke mos pasur asnjë ide se çfarë po ndodhte, papritur, banorët fillojnë të ngrenë sytë lart, duke vështruar me habi diçka që po vinte nga qielli. Një parashutë zbret ngadalë, duke u afruar gjithnjë e më shumë në drejtim të oborrit të shtëpisë. Banorët e tjerë fillojnë të brohorasin dhe të bëjnë zhurmë nga emocionet, ndërsa Gjesti, i befasuar, ngrihet në këmbë duke u përpjekur të kuptojë se çfarë po ndodhte. Çfarë është kjo? Kush ma ka dërguar? Pyet ai me një shikim të mbushur me kureshtje dhe emocion, ndërsa parashuta afrohet dhe zbret butësisht mbi tokë, Gjesti vëren se ka një kuti të lidhur pas saj, e mbështjellë me një fjongo të kuqe. Ai afrohet me kujdes, e merr në duar dhe fillon ta hapë ngadalë, ndërsa banorët e tjerë qëndrojnë rreth tij duke pritur me padurim të shohin se çfarë fshihet brenda. Sapo e hap kutinë, sytë i ndriçojnë nga emocioni. Brenda gjen një letër me një mesazh të personalizuar nga një njeri i dashur për të. Gjesti, vazhdo të jesh vetvetja, të ndjekim dhe të mbështesim gjithmonë. Mos harro që nuk je vetëm. Shkruhet në letër. Bashkë me mesazhin, brenda kutisë ndodhet edhe një dhuratë simbolike, diçka me shumë domethënie për të. Gjesti e lexon mesazhin me zë të lartë dhe ndihet i emocionuar, madje i mbushen sytë me lot. Ai nuk mund ta fshehë gëzimin dhe surprizën që i është bërë. Të gjithë banorët e përgëzojnë dhe e përqafojnë, duke e bërë këtë moment edhe më të veçantë për të. Ky ishte momenti më i bukur që kam përjetuar këtu brenda. Thotë ai i lumtur, ndërsa e shtrëngon fort letrën në dorë dhe e ruan si një kujtim të çmuar, fort.